Shkon në 62 numri i pacientëve të prekur nga ethet e nilit perëndimor në vend të konfirmuar në laboratorin e Institutit të Shëndetit Publik. Drejtoresha e këtij institucioni tha për Radio Televizionin Shqiptar se rastet janë nga zona të ndryshme të vendit dhe se survejanca për këtë sëmundje është e ngjeshur dhe intensive në të gjitha nivelat. Aktualisht jemi në nivelin e 62 rasteve të konfirmuara me West Nile. Në vend kemi një shpërndarje gjeografike në disa zona të vendit. Ka raste të shtruara në spital, të cilët kanë paraqitur meningite, encefalite apo meningoencefalite të kombinuara së bashku, por duhet theksohet fakti që ka një bashkëpunim shumë të ngushtë me bashkitë respektive për të kryer dezinsektimin, kryesisht të adultëve në zonat vatra ku janë evidentuar rastet. Por ky sezon veror nuk ka qenë i qetë edhe për shkak të larmisë së viruseve respiratore që kanë qarkulluar. Në një javë, qendrat shëndetësore kanë raportuar mbi 6000 infeksione respiratore, ku virusi më dominues ka qenë COVID. Kemi në një luhatje nga java në javë të rasteve të konfirmuara me COVID, që shkojmë nga niveli i 200 rasteve në 160 në javën e fundit që jemi. Kemi shkuar në javën që ne lam deri në nivelin e 6000 rasteve të infeksioneve respiratore të sipërme dhe të poshtme, në bazë të survejancës alert të raportuar nga çdo qendër shëndetësore në nivel kombëtar. Po duhet të theksojmë që nën variantet e Omikronit kanë gjetur një përshtatje tani, dhe ndërko edhe në qënjet humana apo individualisht, po perceptohet si një gjëndje virale tashmë mëse e zakonshme për paraqitjen e vetë në populatën shqiptare po edhe në mbar botën me nën variantet e Omikronit. Simptomat kanë qënë të përzjera dhe shumë gjitse. Mund kemi gërshetim me preke gastrointestinale apo vetëm me pjesën e rrugëve të sipër me respiratore. Nuk duhet të neglizhojmë faktin që COVID-i jep dhe forma të rënda dhe tek subjektet me imunitet të komprometuar apo të deprimuar, sigurisht që kemi pasur dhe forma të rënda me shtrime spitalore. ISHP po përgatitet me UNICEF për porositë e vaksinave të reja sezonale të gripit dhe COVID, doza këto që rekomandohen të dyja njëherësh në disa grupe me nisjen e vjeshtës.